mendoj të diskutojmë në këtë emision samitin e Berlinit, ku ishin ftuar kryeministrat dhe ministrat e jashtëm dhe të ekonomisë të vendeve të rajonit, më pas samitin e Walesit, ku ju shoqëruat kryeministrin Rama gjithashtu, si dhe me zhvillimet më të fundit rajonale dhe rolin e Shqipërisë. Nisim nga samiti i Walesit, i cili u zhvillua me një sfond shumë të fortë të një rreziku të rikthimit të Kremlinit në trendin e luftës së ftohtë. Çfarë garancish, çfarë angazhimesh mori alianca në këtë fushë? Si që thate dhe ju, kjo ishte një samit i rëndësishëm për vetë kontekstin geopolitik që po kalon alianca dhe përgjithsisht arkitektura e sigurisë europiane, me dy rreziqet kryesore, njëri që vjen në lindje, si pasojë e situatës në Ukrainë dhe raportit të pezulluar të marrëdhënieve ndërmjet NATO-s dhe Rusisë, dhe e dyta për shkak të rrezikut që vjen nga jugu i Europës, sepse kemi zhvillime jashtëzakonisht dramatike në Irak, me të ashtu quajtur në shtet kalifatit dhe me të gjithë situatën dhe fenomenet që janë si pasoj e terrorizmit në atë pjesë të botës e cila i jep një ndikim të drejtë për drejtë në Evropë, i jep një ndikim edhe në Ballkan dhe krijon le të themi një situatë turbulente edhe në raport me vetë NATO-n. Besoj se zhvillimi kryesor i samitit ishte miratimi asaj që quhet plani i gatishmërisë NATO-s. Kanë qenë diskutime të gjata që i kanë paraprirë samitit nëpër ministeriale të ndryshme për mënyrën se si duhet të ristrukturohet NATO, për dislokimin e forcave të saj, kryesisht në ato zona gjeografike të cilët mund të rrezikohen potencialisht më shumë nga rreziqet. Së dyti në gatishmërinë për të mos ulur shpenzimet në fushën e mbrojtjes, cilat në bazë të traktatit parashikohen 2% të GDP-së. Të cilat në bazë të traktatit është 2% që është më tepër. Është më tepër janë 3 apo 4 shtete të cilat e kanë 2%, duke filluar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës që janë kontributori kryesor, Mbretëria e Bashkuar, Polonia, ndërkohë që 2% që është më tepër një kriter aspirues sesa një kriter detyrues. Dhe 2% që në disa raste shumë i lidhur edhe me avantazhet krahasuese që mund të kenë një vend përkundrejt vendeve të tjera. Shqipëria është momentalisht diku tek 1.1, por edhe një herë thash, ky është një kriter aspirues dhe që duhet të shihet i lidhur me avantazhet krahasuese që ka vendi, sepse mund të kesh 2% të produktit brendshëm bruto, po mund mos kesh një ushtri profesionale. Pra është shumë e rëndësishme që të shihen në këtë vështrim. Streti mesazhi që dha samiti për sa i përket politikës dyerve të hapura, mos harrojmë 3 prej 4 aspirantëve janë në rajonin ton, janë vënë në rajonin ton, përkatësisht Malizi, me cilin ministrat e jashtëm kishin rënë dakord që në qeshor që t'i propozonin samitit fillimin e bisedime më të fokusuara, më intensive, me qëllim që të shihet progresi deri në fund të vitit tjetër dhe në fund vitin tjetër të vendoset në rast se do të jepet mali i ftesës apo jo. Në samitin e Varshavës që ndodh pas 2 vjetëve pritet që ta marr antarësimin Malizi. Në rast se Malizi do të ecë me këtë kurs reformash, gjasat janë që alati 29 i NATO-s të jetë Malizi. Dhe të marrë ftesën. Dy vendet e tjera duket që problematika është më është Maqedonia tjetër. Është më kompleksuar, njëra është Maqedonia, dhe në konkluzionet e samitit ka disa elemente që Maqedonia duhet t'i adresojë. Së pari, një zgjidhje të pranueshme për sa i përket çështës së emrit, dhe së dyti një zbatim në gërm dhe në frym të marrëveshjes Ohrit, që do të garantonte bashkëtesën e domosdoshme mes dy komuniteteve kryesore, Slavo-Maqedon dhe komunitetit shqiptar, sikundër vjushmërinë e reformave për sa i përket shtetit së drejtës dhe sidomos në fushën e medjes. Maqedonia do ta kishte marr antarësimin në NATO nëse nuk do të kishte vënë Greqia veton për çështjen e emrit. Shqipëria do vendos veton për marrëveshjen e stabilizimit, për marrëveshjen e Ohrit. Shqipëria nuk ka pse të vendosë veten për sa i përket marrëveshjes Ohrit, sepse kjo është një kriter tashmë për
për Maqedoninë. Është një kriter i trupzuar në deklaratën përfundimtare të samitit, i rënë dakord për pasojë nga të gjithë vendet anëtare të NATO-s. Natyrisht ka qenë një kërkesë e vazhdueshme e Shqipërisë që marrëveshja Orit të konsiderohet si një pikë referimi për modernizimin e shtetit tonë. Për të parë shkruar në kushtet e NATO-s ndodh në këtë samit apo ka qenë një kusht edhe i mëparshëm marrëveshja e Ohrit për anëtarësimin e Maqedonisë? Në këtë samit është shkruar një gjuhë edhe më të qartë, edhe më shteruese. Ndërkohë që pika fillestare e asaj që ka shkruar për Maqedoninë në 2008-ën në samitin e Bukureshtit ka qenë çështja e emrit. Por le mos harojmë, në rast se do t'i referohemi edhe të gjitha dokumenteve ndërkombëtar, duket që mungesa le të themi elementet prekshëm në zbatimin e marrëveshjes Ohrit e kanë shtyrë komunitetin ndërkombëtar që një zërit mendoj që ngulmimi në zbatimin e durët se marveshje do të ishte garancia më e mirë për një Maqedoni stabil. Dhe kjo është edhe arsye që pse marveshja e Ohrit kërkohet me ngulm nga partnerët ndërkombëtar tek rasti i Maqedonisë, sepse për fat keq vitet e fundit është vënë re që shoqëria po vjen e po ndahet më shumë. Politike, zoti ministër, në qoftë se don Maqedonia zgjidh çështjen e emrit, lobon fort dhe me vendet e tjera anëtare dhe don e kalon e merr konsensusin e vendeve të tjera, por për shqiptarët nuk e zbaton gërm për gërm marrëveshjen e Ohrit. Shqipëria do jetë e vetme që ti vendosi veton, si që ka vendosur shpesh Greqia edhe vetëm e veton? Është e vështirë që në politikë të jashtme dhe në marrëdhënien ndërshtetërore ne të flasim me hipoteza, por mund t'ju them diçka me përgjithësi të plot. Çështja e marrëveshjes Ohrit dhe zbatimi i dur i të gjitha elementeve të përbërës marrëveshjes Ohrit është pjesë e dosjes tonë diplomatike, është pjesë e shqetësimit konstant që ne kemi në raport me Maqedoninë dhe është një çështje e cila është diskutuar në për disa institucione ndërkombëtare dhe NATO është vetëm njëri prej tyre. Njëta gjë mund thuhet edhe për Bashkimin Evropian dhe organizmat ndërkombëtare operojnë dhe bashkunojnë shumë me njëra tjetrën. Sikundër, marrëveshja Ohrit pavarësisht se është një çështje e ndryshme nga çështja e emrit, të dyja i bashkon vullneti politik, i cili për momentin duket se mungon në Maqedoni. Në të dyja rastet, vullneti politik shoqërohet edhe me një aktivizëm më të madh të klasës politike shqiptare, të cilën ne kemi nxitur në vimësi, sepse besojmë fort në vokacionin euroatlantik të shqiptarëve që jetojnë në Maqedoni. Dhe do të vazhdojmë të jemi në këtë linjë, në këtë kurs, sepse mendojmë që duke insistuar në zbatimin e marrëveshjes Ohrit, ne nuk po insistojmë në një politikë konvencionale, por po investojmë në stabilitetin demokratik të Maqedonisë dhe stabilitetin demokratik gjithë rajonit. Kthehemi tek sërish te samiti i Wales-it, çfarë angazhimesh mori Shqipëria? Çfarë nga ato që u vendosën në Këshillin e Atlantikut të Veriut, çfarë i takon Shqipërisë? Të gjitha këto që unë përmënda, duke vazhduar edhe me dy elementë që ndoshta spatë mundësi t'i çojmë deri në fund, janë angazhime të aleancës e përpasojnë angazhime edhe të Shqipërisë. Bie fjala, në rast se diskutojmë për planin e gatishmërisë dhe në rast se NATO në një moment të caktuar do të nevojitet dislokimi X forca apo Y trupave, kuptohet që Shqipëria do të ketë pjesën e saj në një mision të tillë. Folim për politikën e dyerve të hapura ku Shqipëria është i vetmi vend antar i NATO-s. Të qëndrojmë te kjo dhe e marrim më pas te çfarë niset. Po. Sa do një dislokim i mundshëm i trupave? Ku pritet kjo në republikat? Jo, kjo nuk është. Kjo nuk është specifikisht për një zonë të caktuar. Pavarësisht se diskutimi ka lindur si pasojë e le të themi një lloj rreziku që potencial që zona caktuara kufitare që ju përmendët më drejt, sepse ka qenë një temë shumë e lakuar në media ndërkombëtare, mund të përjetojnë momentin e caktuar. Këtu flasim për nevojën e ristrukturimit të aleancës.
dhe një ndër elementet e ristrukturimit është edhe plani i gatishmërisë, që do të thotë në momentet caktuara kur komanda ekzistuese e NATO-s, pra brenda burimeve njerëzore financiare ekzistuese që kanë NATO dhe që vendet kanë secila depozituar në NATO. Çmon të arsyeshëm një dislokim në një zonë specifike për arsyet caktuara. Kjo edhe në aplikim të artikullit 5 të traktatit Washingtonit që fletë për mbrojtjen kolektive, atëherë gjitha vendet janë të detyruara apo janë të angazhuara për të kontribuar në këtë forcë dhe në këtë njësi të ndërhyrjes shpejtë, nëse ta quajmë kështu. Së dyti, çështja e angazhimeve buxhetore dhe angazhimi në parim për të mos ulë shpenzimet buxhetore nuk është thjesht një tek e NATO-s apo një garë me Rusinë apo me vende të tjera, të cilat vitet e fundit kanë bërë investime të ndjeshme në politikën e mbrojtjes. Por është një koncept i ri për të modernizuar të gjithë elementet përbërës të sigurisë. Së treti, në rast se flasim për politikën e dyrëve të hapura, Shqipëria ka një pozicion kyç për shkak se jemi vetëm vend në rajon që jemi antar i NATO-s, por nuk jemi ende antar i Bashkimit Evropian, siç është për shembull Kroacia, dhe ne punojmë ngushtë me Malin e Zi, me Maqedoninë, do të punojmë ngushtë gjithashtu edhe me Bosnjë Hercegovinën dhe do të dëshironim dhe kemi shprehur pikpamjen tonë në mënyrë të përsëritur që NATO të kishte një marrëdhënie të ngjashme institucionale edhe me Kosovën për t'i ofruar edhe Kosovës në një të ardhme jo të largët perspektivën e antarësimit NATO, sepse mendojmë që i gjithë rajonit duhet jetë në influencën politike të NATO-s dhe duhet jetë në ombrellën e sigurisë së NATO-s. Së katërti është çështja e bashkëpunimit të aleancës me vendet partnere dhe me organizatat partnere. Janë grupi një pjesë e mirë e vendeve arabe që janë pjesë e iniciativës së Stambollit, të cilët për shkak të situatës politike në Lindjen e Mesme dhe sidomos në muajt e fundit në Irak kanë fituar një peshë caktuar specifike dhe alianca do të bashkëpunoj me këto vende dhe gjithashtu spesti kontributin që do të kenë gjitha vendet për misionin post 2014 në Afganistan 2014-2017 ku një pjesë vendeve kontribojnë me burime njerëzore, me forca në terren, me këshillime, me kapacitet administrative, një grup tjetër vendesh kontribojnë me financa. Sikundër do të vazhdojë të jetë rrezik permanent për aleancën dhe për njerëzimin përgjithësi, gjithaja që ne shohim sot me ISIS-in në Irak dhe lufta në tre fronte, angazhimi një pjesë të mirë të vendeve të aleancës, siç ishte edhe rasti i Shqipërisë, me dërgimin e municioneve dhe pajisjeve ushtarake atje. Së dyti, lufta që bëhet vetë në shoqëritë që janë të prekura nga ky fenomen, pra që furnizojnë një mënyrë një tjetër me luftëtar këto zonë, dhe së treti me luftën që do të bëhet po në Irak, jo thjesht në kuptimin e shfarosjes të ISIS-it, por rindërtimit. Procesi i rindërtimit të Afganistanit ende nuk mund konsiderohet i kryer për sa kohë që alianca sërish miratoi një prezencë trevjeçare që unë e shpjegova. E njëjta gjë duket se do të ndodhë edhe me rastin e Irakut, ku angazhimi i aleancës apo vendeve të caktuara të aleancës duket që do të jetë afatgjat. Pra këto janë le të themi masa qeveria shqiptare për të penguar ose më saktë për të çrënjosur vatrat e që çojnë ushtar në favor të ISIS-it. Jam përpjekur ta shpjegoj disa herë që ky nuk është një fenomen thjesht dhe vetëm shqiptar, është një fenomen që ka prekur edhe shoqëri më të zhvilluara, më të stabilizuara se shoqëria jonë, shoqëri perëndimore, por në rastin e Shqipërisë për shkak të fragilitetit të një pjese të zonave tona apo të territorit shqiptar dhe për shkak një terreni deri diku le të themi të gatshëm që vjen si pasoj e fenomenet varfëria e disa zonave. Varfëria e disa zonave që sonë. Është një nga shkaqet. Donacionet do kontrollohen, donacionet që vijnë nga me background të dyshim. Që do të thotë, e para janë masa të karakterit ligjor dhe karakterit financiar, si këto që ju sapo përmendët,
E dyta është bashkëpunimi dhe ndërveprueshmëria. Pra nisma ligjore, çfarë ligje qytetar tonë? Të gjitha ato kontrole për fenomene, organizata apo individ që dyshohet që janë të përfshirë në të tilla veprimtari. Baza ligjore mund të them që është goxha e kompletuar edhe për shkak të faktit se Shqipëria është vend antar NATO, është vend kandidat në Bashkimin Evropian, por do punohet edhe më fort për mënyrën se si do të zbatohen dhe do të aplikohen këto norma në praktik. Së dyti, bashkëpunimi me partnerët tanë ndërkombëtar. Në fillim ishim vetëm 7 partnerë, të cilët u angazhuam në një koalicion për të ndihmuar forcat peshmerge në Irak. Së treti, edhe në këtë koalicion kishte një ndarje të qartë detyrash për të mos lënë vend për spekulime dhe për keq përdorim. Së treti, ndërveprueshmëria me vende në rajon, për shkak se fenomeni nuk ka karakter thjesht dhe vetëm shqiptar, në rajon dhe më gjerë, dhe kur flas për ndërveprueshmëri, nuk kam fjalën thjesht për shkëmbim informacioni në nivel thjesht dhe vetëm zyrtar apo politik apo diplomatik, por edhe në shkëmbim informacioni dhe ndërveprueshmëri mes shërbimeve inteligjente. Dhe mund t'ju them që ky është një proces i vazhdueshëm i cili luftohet në një anë me mjete represive dhe me këto element cilët unë nënvizova, por nga ana tjetër është e rëndësishme që të sigurohet në mënyrë të qartë perspektiva e antarësimit të gjitha këtyre vendeve, sidomos në Ballkan, në NATO, dhe një proces i qartë antarësimi në Bashkimin Evropian që shoqërohet me instrumentet e dur financiare, sepse kjo e bën të dallueshëm dhe më të evidentuar, le të themi, këtë fenomen në rajon. Edhe për shkëmbime informacioni mes inteligjencës së këtyre vendeve antare të këtij koalicioni kundër le ta quajmë terrorizmit. Në këtë kontekst ishte edhe takimi i ministrit Tahiri me homologën e tij Makedonasë Jankulovska 2 ditë më parë. Besoj se ky takim mund të ketë adresuar edhe këtë çështje për cilën ne po flasim, por bashkëpunimi policor është një karakteri shumë më gjerë se sa thjesht kjo çështje, aq më tepër kur bëhet fjalë për dy shtete fqinj dhe krimi ndërkufitar dhe problematika është e shumëllojshme. Por kjo është një çështje terrorizmit e cila diskutohet në mënyrë konstante dhe është nën lupën konstante të bashkëpunimit në gjitha nivellet që Shqipëria ka me shumë vende, flasim kryesisht për vende partnere, diskutohet. NATO është një vetëm një aliancë ushtarake, por mbi të gjitha është një aliancë politike. Normalisht. Aliancë geostrategike. Një tendencë, një grupim i ri, jashtë të quajtur i BRICS, ku përfshihet Rusia, India, Kina, Brazili dhe Korea e Jugut, dhe Afrika e Jugut. A u diskutua në samitin e Wellsit si një po ndel një pol i ri geopolitik anti-NATO ose kundër NATO ose alter NATO? Për momentin NATO mbetet organizata, le të themi, më e fuqishëm që nga pikpamja politike dhe ushtarake që ka njohur historia e njerëzimit. Në rast se do të shohim potencën politike të vendeve pjesëmarrëse, potencën ushtarake, investimet që bëhen, fondin që është për kërkime dhe për zhvillim, dhe në rast se shohim nga ana tjetër edhe vendet cilat synojnë antarësimin në NATO. Ne prekëm vetëm 3 prej vendeve në Ballkan, duke lënë më njëan Kosovën, por e njëjta gjë është me Gjorgjinë, e cila aspiron të paktën që nga 2008 ka një premtim në samitin e Bukureshtit për të qenë vend antar, dhe për një pjesë mirë të gjitha vendeve që janë pjesë e partneritetit lindor që BE-ja ka me këto vende. Nga ana tjetër, është fakti pamohushëm që vitet e fundit, dekadat e fundit shohim rritje të këtyre vendeve. Kina si një ndër ekonomitë më të mëdha në botë, apo Rusia me shpenzimet që ka bërë vitet e fundit për forcat ushtarake, po sërisht janë në një nivel të pakrahasueshëm me NATO-n, dhe ndjenin time të paktën nuk ka vende që synojnë të antarësohen në një grup që mund të kenë krijuar
këto vende ndrajtojnë një organizatë në mënyrë që ta sfidojnë NATO-n. Mendoj që NATO-n sot për sot e sfidon më shumë mungesa e rendit ndërkombëtar. Sot për sot ne kemi një vështirësi të madhe, jo thjesht ne si Shqipëri, po flas ne në arenën ndërkombëtare, sepse po përballemi me një situatë ku kemi një rend parent apo vetë nocioni i rendit ndërkombëtar dhe sidomos me zhvillimet e fundit në Ukrainë, por jo vetëm, është vënë në pikpyetje. Nga një anë është Ukraina, në anën tjetër zhvillimet në lindjet mesme, shumë pak vetë mund kishim parashikuar që regjimi i Asadit do të ishte një mënyrë një tjetër, një partner për të zhdukur një të keqe më të madhe që është ISIS-i, zhvillimet e vrullshme në lindjet mesme, në Gaza, ajo që po ndodh në Libi e tjerë e tjerë. Të gjitha këto janë, le të themi, copëza të caktura që zhvillohen në zona të caktura të botës, që flasin më tepër për mungesën e rregullave të qarta të lojës në arenën ndërkombëtare se sa për një alternativë përkundrejt NATO-s apo boshtit perëndimor. Ekspansioni rus në Evropë dhe në botë gjithnjë është shoqëruar dhe ka pasur si efekt anësor dhe zgjerimin dhe një lloj ekspansioni, pse jo dhe agresiv të Serbisë në Ballkan. A shikoni një rrezik të tillë do në mund të ketë një përsëritje të këtij fenomeni që ka ndodhur 2-3 herë më parë në historinë e Evropës? Mendoj që do të ishte gabim strategjik nga ana e vendeve të NATO-s që të neglizhoi influenca e Rusisë në rajonin tonë. Mjafton t'ju kujtoj vetëm rastin kur vendet e Ballkanit Perëndimor u ftuan nga Bashkimi Evropian për të parafruar pozicionet e tyre të politikës jashtme me sanksionet që BE-ja kishte vendosur ndaj Rusisë dhe mund t'ju them që Shqipëria ishte i vetmi vend që parafroi qëndrimin me Bashkimin Evropian për sa i përket këtyre pozicioneve dhe sanksioneve që ishte pjesa më e dhimbshme. Më pas Malizi. Gjë e tillë nuk ndodhi për fatkeq nga ana e Serbisë, e cila edhe sot e kësaj dite përballet me thirrjet e Bashkimit Evropian edhe aleatëve të tjerë perëndimor për të bërë një gjë të tillë aq më tepër që është një vend që ka hapur bisedime të ndarësimit me Bashkimin Evropian. Nuk u bë për fatkeq as nga ana Bosnjës, nuk u bë as nga ana e Maqedonisë. Çka flet për një lloj prezence të pa nënvlerësueshme të Rusisë në rajonin tonë. Prandaj është e rëndësishme që nga pikpamja strategjike, Ballkanit konsiderohet si një lloj oborri, le të themi, i NATO-s. Pra, edhe në rast se nuk i ofrohet dot, e them me fjalë më të thjeshta, vendeve të Ballkanit antarësimin NATO në një kohë të arsyeshme, është e rëndësishme që NATO të ketë një raport institucional me të gjithë këto vende, të ketë një dialog intensiv dhe procesi i antarësimit të ecë, sepse është e vetmja mënyrë që nga Lisbona në Stamboll mos të ketë asnjë boshllëk nga pikpamja e sigurisë dhe rrezja e veprimit të NATO-s të jetë e njëtrajtshme edhe në të gjithë hapësirën e Ballkanit Perëndimor. Flasim për samitin e Berlinit. Nuk e di, por mënyra entuziazmi me cilin u fol aty, me mënyrën se si u komentua nga ministrat e jashtëm, kryeministrat e të gjitha vendeve pjesëmarrëse, edhe të vendit organizator, më kujtoi një proces të, le të themi, 15-16 vjetë më parë, të paktit të stabilitetit. Dhe ai me u nis me kaq shumë buj, madje edhe një gjerman u vu në kryetia, zoti Bodo Homba, po dështoi me sukses si proces. A ekziston mundësia që të ngelet entuziazmi i samitit të Berlinit vetëm në terma deklamativ? Do doja të theksoj në radhë parë që pavarësisht, le të themi, ngjashmërive që ju përmendët, konferenca e Berlinit do të zhvillohet në një moment të rëndësishëm për Ballkanin. Spari është viti i parë në historinë e Ballkanit ku ka paqe dhe nuk ka një konflikt të ndezur, ku ka një marrëveshje ndërmjet Serbisë dhe Kosovës për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve, por
duhet të jemi realist, procesi i pajtimit do të jetë një proces i gjatë edhe me shumë kthesa e zigzake. Por është një paqe e cila është e brisht, sepse Ballkani sot për sot rrezikohet nga disa fenomene, një pjesë cilëve ne arritëm të prekim edhe në bisedën tonë. Kemi një kontekst saktuar politik në Europë, një president të Komisionit Europian, një program të tij të miratuar në Parlament Europian, ku thuhet, na pëlqen apo jo, shumë shkogjur që në 5 vitet e ardhshme BE-ja nuk do të zgjerohet me anëtar të ri. Madje në qeverinë e re nuk ka një komisioner të zgjerimit. Dhe diskutimet nuk është zyrtarizuar ende, por media ndërkombëtare ka raportuar që ekzistojnë gjasat që mund mos ketë asnjë portofol për zgjerimin në jo, ato që është bërë publike para të ditën e parë. Është bërë publik, janë bërë publik emrat e komisionerëve, por ende ndarja portofoleve. Ndarja portofoleve është një çështje që do duhet që të propozohet në radhë parë nga presidenti i komisionit dhe më pas të konfirmohet nga Parlamenti Europian. Por edhe sigurt të ketë portofol për zgjerimin. Edhe sikur mos të ketë portofol për zgjerimin, kemi një dokument prej 14-15 faqesh, të miratuar nga Parlamenti Europian, ku thuhet shumë qartë që në 5 vitet e ardhshme nuk do të ketë anëtar të ri. Prandaj mendojmë që Konferenca e Berlinit ishte një iniciativë ndërmjet Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor nën patronazhin gjerman, nëse do ta them kështu, për të shikuar mundësitë se si mund të mbahet gjallë në radh parë ky proces, sepse ndoshta nuk është realiste që në 5 vite të ardhshme ndonjëri nga vendet ekzistuese të antarësohet në Bashkimin Evropian, por shumë e rëndësishme për të kuptuar dhe cilat mund të jenë instrumentet politik dhe financiar për të mundësuar vazhdimin e këtij procesi. Në rast se ky proces do të vazhdojë siç është zhvilluar deri më sot, është e vështirë për të folur për një datë se kur vendet e Ballkanit Perëndimor mund të ndarsohen në BE. Pse? Sepse hendeku që ekziston ndërmjet vendeve të Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit është jashtëzakonisht i madh. Është më i madh se ç'ishte hendeku mes 12-shës apo 15-shës me vendet e Visegradit apo vendet e Europës qendrore dhe lindore, për arsye dhe rrethana historike dhe specifike që ne i dim shumë mirë. Atëherë, a ekziston mundësia që një pjesë instrumenteve financiare që Bashkimi Evropian sot për sot i kanë dispozicion për vendet anëtare të shtrihen dhe të gjejnë fush veprimi apo aplikim edhe për vendet kandidate apo për vendet aspirante? Sot për sot, një vend aspirant apo një vend antar merr 5 fishin e fondeve që mund të marrë një vend aspirant. A ekziston kjo mundësi? Dhe këtu flasim vetëm për fonde publike. A ekziston mundësia që në këtë iniciativë gjermane të ketë edhe pjesëmarrës dhe fonde private në mënyrë që do ta zvoglonin këtë hendek? Një çështje tjetër të cilën u diskutua në këtë konferencë ishin projektet e karakterit rajonal, pra jo projekte të cilat kanë një impakt thjesht dhe vetëm për një vend të caktuar. Bie fjala, ju e dini shumë mirë se u thoni. Është më kollaj sot të shkosh në Meni, apo në Vjen, apo në Athin, apo në Stamboll, apo në Rom, apo në Milano, se sa të u thosh brënda kryqyteteve të shkuar dhe në Spodheni, duhet të kalosh pes dogana. Prandaj, a duhet që ai që quhet Ballkan Perëndimor dhe quhet rajon të kthehet rajon në kuptimin jo thjesht gjeopolitik siç është sot më sot, por edhe gjeoekonomik të fjalës, dhe u diskutua për ndërtimin e korridorit kaltër. Dhe ndërtimi i korridorit kaltër apo korridori Adriatiko-Jonian do të ishte një zgjidhje jo thjesht për vendet nga ku do të kalojë korridori, por do ta lidhte fizikisht, përfundimisht, rajonin e Ballkanit Perëndimor me atë që njihet sot për sot si zyrtarisht si kufiri i Bashkimit Evropian. Apo rivitalizimi i sistemit të hekurudhave. Nuk e bën dot as buxheti i Shqipërisë, as buxheti i Maqedonisë ekzistuesi lidhjen ndërmjet dy sisteme hekurudhore. E njëjta gjë mund thuhet edhe për sa i përket Shqipërisë dhe Malit Zi. Që do të thotë, duhet më shumë mirë kuptim ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor, duhet më shumë performancë nga pikpamja administrative për tërhequr projekte,
por duhet dhe një angazhim i karakterit politik dhe financiar nga ana vendeve kyçe të Bashkimit Evropian për të pasur një prezencë më të madhe dhe për të pasur një angazhim. 12 miliard euro, këto 12 miliard euro janë investime të qeverisë gjermane apo janë ato projektet IPA që janë parashikuar për 2014-2020? Jo, nuk flasim për ende për fondet të qeverisë gjermane. 12 miliard që është ajo që ka qenë parashikuar dhe programuar, por në konkluzionet e konferencës të Berlinit është interesant fakti që bëhet thirrje për një bashkëpunim në radhë parë me biznesin gjerman, sidomos në disa fusha, siç është rasti i arsimit profesional për shembull, apo mbështetjes ndaj SME-ve, apo në projekte tjera infrastrukturore, ku Gjermania dihet që ka një avantazh krahasuar. Por është gjithashtu e rëndësishme nga pikpamja politike që Gjermania do të bashkëpunojë me Austrinë, dhe vitin tjetër do të jetë Austria vendi që do ta ketë nismën, dhe nga konferenca Berlinit deri në konferencën që do zhvillohet nga Austria, nuk e di se ku do të zhvillohet konferenca, prandaj s'po them as Vienna, Salzburg, as një emër. Ne do të vazhdojmë të bashkëpunojmë dhe do të shohim se si disa nga idetë dhe disa nga elementet që u diskutuan në këtë konferencë të fillojnë dhe të jetësohen në praktikë. Ideja nuk është që thjesht Gjermania të investojnë nga pikpamja financiare, por ideja është që nën patronazhin gjerman, duke qenë se ata janë nismëtarët e kësaj iniciative, institucionet e Bashkimit Evropian dhe institucionet tjera financiare, por edhe bota private, pra edhe kapitali, të mblidhen së bashku për të investuar për projekte cilat kanë bëjnë me infrastrukturën, me energjin, me turizmin, për mbështetjen e SME-ve, pra ndërmarrjeve të vogla, në mënyrë që të kemi projekte të karakterit rajonal që nxisin bashkëpunimin politik, nxisin shkëmbimin mes vetë vendeve, afrojnë vendet më shumë me njëri tjetrin, për pasojë afrojnë edhe vendet me Bashkimin Evropian. E ndërpresim për pak çaste për një hapësirë të shkurtër publicitare. Sërish në studio me ministrin e punëve të jashtme, zotin Ditmir Bushati. Zoti Bushati, gjatë samitit të Wellsit, kryeministri Rama dhe ju që e shoqëronit patë takime me shumë kryetar shtetesh dhe qeverisë. U fol për një takim të kryeministrit me presidentin Obama, mirë po në media nuk arritëm të kemi asnjë fotografi nga stafi i kryeministrit, madje edhe se çfarë u diskutua. Që një takim në këmbë, më thjesht një përshëndetje rastësore, kufit e mirësjelljes, apo pati realisht një takim pune ku diskutua dhe çfarë u diskutua? NATO operon si një familje me 28 anëtar, ku formatet e diskutimit janë formate zyrtar apo formal, le të themi, dhe informal nëpërmjet drekave dhe darkave që organizohen nivel kryetar shtetit apo nivelin e ministrave. Dhe siç ka deklaruar kryeministri edhe në komunikimin me medien nga Wellsi, në këtë formate ka pas mundësi të shkëmbej pikpamje me presidentin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, i cili është vendi kyç, le të themi, kontributor në NATO, mbi disa prej zhvillimeve kryesore në rajonin tonë, pra ku Shqipëria ka një rol dhe ku Shqipëria është angazhuar. Mund të flasim me terma konkrete, sepse herë e fundit janë takuar rreth një vit më parë në New York dhe më pas disa muaj me morën vesh që ju kërkuar Shqipëris asgjësim i armëve kimike. Kemi në një gjithë njajshme këtë herë? Do në duhet sta që ju kërkuar një angazhim Shqipëris për qëfar? Është në interesin, jo, thash që ka diskutuar në lidhje me angazhimet që ka Shqipëria në disa çështje cilët janë të rëndësishme nga pikpamja ndërkombëtare, një prej cilave dhe më e fundit është angazhimi i Shqipërisë në Irak. Dhe kanë diskutuar si dy kryetarë shtetësh partner, aq më tepër që Shqipëria është natyrues jo thjesht fal reformave dhe fal meritës, por edhe mbështetjes të pakursyer të Shtetet Bashkuara të Amerikës për ecurinë e saj në NATO. Dhe në këto formate kryeministri ka pas mundësi të diskutoj me presidentin Obama disa prej zhvillimeve më kryesore në rajonin ton, pra ato që janë edhe në interesin ton, sikundër
ka pas mundësi të diskutoj gjithashtu edhe me kancelarin Merkel, me presidentin francez Hollande, me kryeministrin Renzi, me presidentin Erdogan, me kryeministrin Samaras, edhe me drejtues tjerë të vendeve pjesëmarrëse në aleancë. Pra nuk ishte, temi, ndonjë gjë konkrete për cilën u fol, për një angazhim konkret. Po, besoj se çështjet të cilat kanë lidhje me sigurinë në këtë pjesë të Evropës, kontributi që jep Shqipëria në disa misione, Afganistan, në Irak, kontributi që jep Shqipëria si vendet e tjera në fondin e besimit, në trust fundin që u vendos në këtë summit për Ukrainën, kontributi që ka dhënë vetë Shqipëria gjatë gjithë krizës në Ukrainë. Sa minuta zgjati takimi? Po tani unë nuk kam marr orën dhe të vendos kronometrin për çdo takim që ka bërë kryeministri apo që kanë bërë unë apo që ka bërë kolegja Kodheli, sepse e gjithë NATO është dinamike, thash, janë takimet janë formateve nga më të ndryshme. Dreka, darka, takime, shtërngim duash në koridor. Shtërngim duash në koridor, kafe. Domethënë në të gjitha takimet, ju përmendët që janë takuar para një viti, unë mendoj që sa herë që një përfaqësues i lartë i Shqipërisë takohet me një përfaqësues të lartë të Shteteve Bashkuara të Amerikës, besoj se është një mundësi për diskutuar se si mund konsolidohet partneria. Me shumë interes ishte duhet të ketë takimi me homologun i kryeministrit Rama, me homologun Samaras. Sa çështje janë të hapura mes dy vendeve? Paka shumë janë, e para takimi ka qenë në frym të respektit dhe mirëkuptimit ndërsjell. Vjen pas shkëmbimit të vizitave ndërmjet një pjesë të mirë të kolegëve në qeveri me homologët grek, por edhe pas diskutimeve intensive që un kam vendosur së bashku me homologun Venizelos. Vjen pas disa zhvillime pozitive në marrëdhëniet cilat konsideroheshin të ngrira ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë. Është një marrëdhënie e cila duhet ta pranojmë ka pasur ulje dhe ngritje të veta në gjithë të periudhë. U diskutua për çështje të cilat janë pjesë të interesit për bashkët, siç është kontributi për Irakun, Afganistanin, lufta ndaj terrorizmit, ndaj elementëve radikal. Sikundër u diskutuan edhe për një pjesë të çështjeve dy palëshe, të cilat ende nuk janë adresuar nga marrëdhënia shqiptaro-greke, që sot e quaj kështu. Çështjet dihen, janë ato çështje të cilat unë kam trajtuar si çështje të mbartura nga historia e kësaj marrëdhënie, duke filluar që me ligjin e luftës, që është, le të themi, absurd vetë ekzistenca këtij ligji aq më tepër kur të dyja shtetet janë anëtare të NATO-s, kur Greqia është anëtare BE-s dhe Shqipëria aspiron të jetë anëtare BE-s, kur vetë Shqipëria në një simbolik, të thoja unë që nuk duhet ta harrojmë dhe duhet ta nënvizojmë, mori statusin e vendit kandidat gjatë presidencës greke të Bashkimit Evropian, pavarësisht se roli i presidencës është i kufizuar, po mua më pëlqen ta nënvizoj si simbolik. Çështja Çame, e cila është një çështje gjithashtu pjesë e dosjes tonë diplomatike me Greqinë, pavarësisht se nuk njihet si e tillë nga ana e palës greke, është çështja e marrëveshjes shfuqizuar të detit nga ana e gjykatës kushtetuese, pra një çështje e cila mund të themi e aktualitetit, sepse ka vetëm disa vite që është në tryezën e marrëdhënieve tona, sikundër dhe çështje, le të themi, që janë gjithmonë prezente në diskutime mes dy vendeve, siç është rasti i respektimit të drejtave të minoritetit grek në Shqipëri, apo trajtimit të drejtave që gëzojnë shqiptarët në Greqi, shkollat, pajisja me tekse shkollore, etj. Për të mos shkuar më pas edhe tek çështjet e karakterit krejt praktik, siç mund të jetë lëvizja e transporti i mallrave dhe i njerëzve ndërmjet dy vendeve, që ende ka disa kufizime, vula apostilike, sepse për një pjesë të mirë të dokumentave që do duhet përkthimi dhe verifikimi
jo thjesht nga autoritetet shqiptare, por edhe nga ambasada dhe nga autoritetet greke, për të vazhduar më pas edhe me njohjen e lesë, qarkullimet e tjerë tjerë. Pra janë ato që quajmë në jargon popullor patenta. Deri më sot jemi ulur për tek çështjet, të gjitha janë çështje politike në thelb, sepse kanë bënë me marrëdhënie ndërmjet dy shteteve, nëse do të quajmë kështu. Të qëndrojmë tek i ngriti qeveria shqiptare, don kryeministri shqiptar në takimin me Samaras, të gjitha këto sa më përmendët. To janë çështje ligjin e luftës, çështjen çame. Absolutisht po, sepse kur them që janë bërë pjesë e dosjes tonë diplomatike, do të thotë që çdo zyrtar që nga specialisti më i thjesht në Ministrinë e Punëve të Jashtme deri te Presidenti i Republikës normalisht do apo s'do është i detyruar që të ndjekë këtë format, për sa kohë këto janë çështje të paadresuara për ne. Siç ndodhe një ta gjë me palën greke. Dhe kur flasim për zyrtarizim të çështjeve, ne kemi operuar me palën greke të paktën gjatë këtij viti që janë detyrë në dy trase. Traseja parë evidentimi të gjithë problematikës, pavarësisht në rast se e shohim një lloj mënyrën se si mund të adresohet kjo problematikë apo jo, dhe nga ana tjetër adresimi i çështjeve një nga një. E para ishte çështja e toponimeve, ishte një problem edhe ky i mbartur nga e kaluara që sillte jo pak probleme dhe jo pak kokçarje për kryesisht për shqiptarët që jetojnë në Greqi. I dham një zgjidhje. Po vazhdojmë me reaktivizimin e komisioneve të përbashkëta, të cilat jo vetëm do të rrisin besimin ndërmjet dy administratave, por në muajt në vim do të kemi lajme besoj pozitive edhe për adresimin e disa çështjeve që janë të karakterit të përbashkët, ndërkohë që fjalën për marrëveshjen e kufirit detar. Nuk e kam fjalën për marrëveshjen e kufirit detar, por në rast se do të mpyesësh specifikisht për marrëveshjen e kufirit detar, do të thoja që po, është në interesin e Shqipërisë, po, është në interesin e Greqisë për t'i dhënë një zgjidhje të re kësaj marrëveshje në përputhje me parimet e drejtës ndërkombëtare dhe me rregullimet e brendshme të palëve. Sepse ne e dimë që Greqia thotë marrëveshja ekzistuese. Ka një vendim të gjykatës kushtetuese në këtë pikë dhe autoritetet shqiptare do duhet që të shohin një zgjidhje e cila respekton të drejtën ndërkombëtare dhe është në konformitet të plot me vendimin e gjykatës kushtetuese. Pra jo thjesht një marrëveshje që mund të jetë thjesht dhe vetëm favorin ton. Edhe kur fillojnë negociatat? Nuk ka negociata as për këtë çështje ende. Ka pasur shkëmbim pikpamjesh si për gjitha çështjet e tjera në momentin kur janë evidentuar një nga një. Nuk është një çështje e lehtë për të zgjidhur, sepse siç ju referuat edhe ju me drejt, palët janë në dy anë kretë të ndryshme për momentin të të tavolinës. Në terren nuk ka ende anijet, se si funksionon. Kur kalojnë anijet greke ose anijet shqiptare, të cili kufi kalojnë, tek ai marrëveshjes që u rrëzua nga gjykata kushtetuese apo normalisht që nuk kalojnë tek ai i marrëveshjes të refuzuar nga gjykata kushtetuese apo të rrëzuar nga gjykata kushtetuese, sepse ajo është një marrëveshje e cila nuk ka hyrë në fuqi, është e shfuqizuar nga gjykata kushtetuese, nuk ka kaluar media, as në parlamentin. Media është thënë dhe në shtypë shkruar që pala greke ka bërë fakt të kryer tashmë. Nuk është e vërtet, në momentin që është dhënë njoftimi në disa media, ne jemi vënë kontakt me autoritetet greke, ambasada jonë ka bërë të gjitha verifikimet dhe ka ndjekur gjitha procedurat edhe me autoritetet tjera ndërkombëtare. Në djenin time, mund t'ju them që nuk është në interesin as të Greqisë dhe as Shqipërisë që të ndjek një politik të një anshme në këtë drejtim. Thash, pavarësisht se kemi pozicione të ndryshme me palën greke mbi mënyrën se si do të adresohet kjo çështje, zgjidhjen të dyja palët e kërkojmë. Dhe kemi interes për ta zgjidhur. Kemi interes sepse jo thjesht duam që të ndajmë kufirin detar, por janë edhe disa le të themi strategji rajonale për makrorajonin që quhen, që janë strategjitë të Bashkimit Evropian ku preket i gjithë bazeni i Mesdheut, Joni dhe Adriatiku, dhe mbi bazën e ndarjes kufitare dhe aplikimit të këtyre strategjive,
vendet përfitojnë projekte dhe kryejnë më pas mundësi edhe për të shfrytzuar atë që ndodhet poshtë detit. Prandaj kemi interes. Çfarë si e pati ky takim? Veç nuk ka kalet... nuk ka takim, ju s'm that pak më parë edhe për Obama, në rast se ishte ulur apo ishte në këmb apo ishte kafa apo nuk ka takim që mos sjell ngjykimin tim risi në marrëdhënien ndërkombëtare. Marrëdhënien njerëzore në marrëdhënien ndërkombëtare aq më tepër kur përfaqësohesh, kur përfaqëson një vend të vogël, janë shumë të rëndësishme. Kontakti sy-m-sy është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Pati ndryshim, konsistenca, konsistenca në marrëdhënien ndërkombëtare, konsistenca në marrëdhënien ndërkombëtare gjithashtu është e rëndësishme. Unë nuk pres që të ketë ndryshime nga palët në nivel kryeministresh apo ministresh, por kontaktet e shpeshta dhe adresimi çështjeve një nga një krijon një ambient më pozitiv për ekspertët. Për shkuar drejt zgjidhjeve që më pas do duhet të ratifikohen apo të marrin mbështetjen nga ana politike dhe nga nivelet e larta. Por mund t'ju them që nëse shohim shkëmbimin e vizitave këtë vit ndërmjet dy vendeve tona, është një shkëmbim goxha i lartë. Pala Greke rihapi sërish pretendimin e saj për hartën e re territoriale të Shqipërisë që u cënuan të drejtat e minoritetit e kështu me radhë. Pala Greke mund tjetë në drejtën e saj për të hapë çështjet cilat ajo i çmon që janë të rëndësishme për të. Sikundër, pala Shqiptare është në drejtën e saj për të hapur çështjet cilat janë në drejtën tonë. Por, më lejoni të ripërsëris edhe njërë tjetër qëndrimin që i kam bajtur unë, qëndrimin që i kam bajtur edhe kryeministri, që këto janë çështjet brendshme të cilat Shqipëria i adreson në përputhje me procedurat e brendshme të saj, që besojmë janë procedurat një vendi demokratik, sepse i gjithë legjislacioni dhe korniza institucionale është bërë në asistencë plot të partnerëve ndërkombëtar. Marrëdhëniet me Maqedoninë, çfarë pike janë? A ka pasur një lloj ndjesë nga Shkupi pas asaj deklarate të kryeministrit se kryeministrin nuk duhet ta merrni seriozisht kryeministrin shqiptar sepse ai pak kohë ka për të qëndruar në pushtet. Besoj që qëndrimi i kryeministrit shqiptar në lidhje me situatën maqedonike ka qenë një qëndrim realist, gjakftot dhe i rakorduar jo thjesht me interesin e popullsisë shqiptare që jeton në Maqedoni, por në radhë parë me interesin e vetë Maqedonisë. Pse? Sepse është shumë e rëndësishme bashkëtesa teknike, bashkëtesa jetnike në Maqedoni dhe është shumë e rëndësishme në këtë drejtim zbatimi i dur i marrëveshjes së Orit. Unë pas disa ditësh do të mikpres në Tiranë ministrin e jashtëm të Maqedonisë. Shqipëria ka folur në mënyrë dashamirëse edhe sinqert ndaj Maqedonisë, si në takimet dy palçe ashtu edhe në NATO, dhe kur themi e theksoj edhe njëherë tjetër marrëveshja e Orit dhe zbatimi i dur i saj, nuk kemi parasysh thjesht dhe vetëm diskutimin dhe zbatimin formal të marrëveshje, por kemi gjithashtu parasysh mënyrën se si shpërndahen të ardhurat dhe të mirat publike në Maqedoni, në mënyrën se si buxhetohet jeta publike në Maqedoni, mënyrën se si ndërtohet kapacitetet administrative në Maqedoni, mënyrën se si përdoren dhe respektohen dy gjuhët kryesore në Maqedoni, mënyrën si respektohen gjithashtu dhe drejtat e pakicave tjera në Maqedoni, sepse nuk jetojnë vetëm slavo maqedonas dhe shqiptar, po kemi edhe pakica të tjera cilat vetë shqiptarët, po ashtu si maqedonësit, duan që ti... Pushtetja e ka konsumuar elitën politike të shqiptarëve të Maqedonisë? Kjo është një çështje të cilën besoj se për shkak të funksionit që ushtroj, do të mirë kuptonim në rast se unë nuk do t'i përgjigjem në mënyrë të drejtë për drejtë. Është një pyetje e cila në kuptimin qytetar të fjalës dhe politik të fjalës i takon që ta zgjidhin apo ta adresojnë apo t'japin përgjigje vetë shqiptarët e Maqedonisë. Por është e rëndësishme që klasa politike
shqiptare të jetë në përputhje me interesat që ka popullësia shqiptare në Maqedoni, sepse marveshja orit dhe vetë Maqedonia operon shumë mbi parimet e badinterit. Dhe kur ndajmë klasë politike shqiptare dhe klasë politike maqedonse, pak a shumë kemi këtë gjë parasysh. Ndoshta mund t'ju them thjesht dhe vetëm që nga kontaktet që un kam me gjithë klasën politike në Maqedoni, por edhe me përfaqësues shoqërisë civile, me liderët komuniteteve fetare në Maqedoni, nga takimet e shumta informale që kam bërë, kafe, dreka, darka, takime, kam arritur të kuptoj që ekziston një shqetësim i përgjithshëm, pavarësisht nga këndi i shikimit, që problemi sot për sot kryesor i Maqedonisë nuk është thjesht dhe vetëm çështja e emrit, po është mënyra e konceptimit të Maqedonisë si një shteti përbashkët. Kur ju pyeta për është e zgjuar apo jo klasa politike shqiptare aty, sepse ju pyeta në një kontekst të tillë, që protestat e pak muajve më parë, pak javëve më parë, nuk nisnin nga institucionet, por nisnin nga xhamit. A është shqetësuese kjo? Dhe a ka një, le të themi, një sfond fetar ajo që ka po ndodh aty në Maqedoni? Natyrisht kjo është shqetësuese, por është po aq shqetësuese sa që të përpiqesh të ti portretizosh shqiptarët si fundamentalist islamik. Që do të thot, e ardhmja e Maqedonisë, stabiliteti demokratik i Maqedonisë dhe stabiliteti i rajonit më gjërë varet shumë nga bashkëtesa ndërmjet maqedonësve dhe shqiptarëve. Dhe marveshja e orit në të drejtim, unë insistoj, nuk është thjesht një fjalë e bukur, marveshja e orit është busulla orientuese për Maqedoninë në këtë drejtim. Flasim për marveshje. Në rast se kjo nuk respektohet dhe në rast se kjo nuk zbatohet ashtu siç duhet, më pas mund të ekzistojnë boshllëqe të cilat përdoren nga grupime të caktuara për të arritur qëllime të cilat nuk kanë asgjë të përbashkët as me shqiptarët, as me besimin e shqiptarëve, as me identitetin e tyre dhe as me maqedonësit, por janë thjesht dhe vetëm spekulime të cilat mund të përdoren nga grupime të caktuara për interesa të caktuara. Ju si ministri jashtëm jeni i detyruar të bashkëjetoni politikisht edhe me presidentin e Republikës. Në një kohë kur ka pasur sulme të ndërsjellta mes ti dhe kryeministrit, marrëdhëniet tuaja si janë me presidentin e Republikës? Marrëdhëniet institucionale kam fjalë. Marrëdhëniet e mia janë institucionale, janë korrekte mund të them. Në raste të caktuara kam kërkuar që të takoj me presidentin e Republikës, ta informoj për zhvillime apo çështje të cilat unë kam gjykuar si të rëndësishme që presidenti i Republikës duhet që tjetë i informuar. Në rast të tjera, për disa nga sidomos ministeriale, samita apo aktivitetet ndryshme, kam informuar gjithashtu presidentin e Republikës, siç kam informuar kryeministrin apo kryetarin e kuvendit, pra të gjitha, le të themi, ato institucione që një mënyrë një tjetër ushtrojnë politikë të jashtme në Shqipëri, me shkrim. Për emërimet e ambasadorëve, disa ja u ka bllokuar. Ç'a pike është ky bashkëpunimi juaj me? Natyrisht që ka ambasadorë të cilët kanë kaluar, le të themi, të gjithë fazën para përgatitore dhe më pas janë dekretuar nga ana presidentit të Republikës dhe kanë marrë pëlqimin në vendeve ku ato do të ushtrojnë detyrën. Ka pas raste që presidenti i Republikës nuk i ka dekretuar, për ndonjërin më ka dhënë edhe arsyet e tij sipas cilit pse X apo Y kandidat në gjykimin e tij nuk e meriton që të jetë ambasadori i Republikës. Shpjegime? Përderisa ministri i jashtëm ka iniciuar procedurën, kryeministri ka bërë propozimin tek presidenti, do të thotë që unë kam qenë dakord me të gjitha propozimet që kam çuar tek presidenti i Republikës dhe
Në gjykimin tim, arsyetimi që më ka dhënë presidenti në bisedë që kam pasur me të për këtë çështje, nuk ka qenë bindës, por ky në fund fundit duhet të mbetet për cilat ambasador bëhet fjalë. Besoj se nuk do të ishte etike nga ana ime që biseda të cilat kanë qenë të karakterit institucional me presidentin e Republikës, unë t'ia bëj me di opinionin publik, sepse në radh par duhet mbajtur marrëdhënia ndërmjet dy institucioneve që përfaqësojmë. Dhe në ratë dytë nuk bën mirë as individve cilët kanë qenë objekt diskutimi që ti përflasim në përmjet ekranit, por as vëndeve cilët këto individ ishin propozuar për të shërbyrë. Sikundër, ka ambasador cilët, apo kandidat për ambasador, cilët janë proces dhe nuk është mbyllur ende procedura për të bërë një bilanc të plot dhe për të thënë se cilat janë rastet, cilat janë rastet e tjera e tjera. Ka ambasador që janë zgjedhur politikisht, të cilëve do ju ndërprisni mandatin? Ka ambasador të cilët në gjykimin tim kanë shkelur ligjin, kanë shkelur etikën dhe nuk janë në lartësinë e detyrës. Për këtë ambasador, unë kam propozuar presidentit të Republikës, duke shoqëruar edhe me dokumentet për kac, lirimin e tyre nga detyra. Kush janë këto ambasador? Thash, ky është një proces i cili deri në momentin që duhet ketë një vendimarrje edhe nga presidenti i Republikës, unë preferoj që sa kohë keni quar këtë kërkesë? Kap. Dhe më dhënë, sepse nuk bëhet fjalë thjesht dhe vetëm për një rast, është më tepër se për dy tre raste. Ende nuk ka një vendim nga ana presidentit të Republikës dhe për sa kohë s'ka një vendim, s'do ishte mirë që mund ta komentoj. Ka muaj që i keni? Po, ka muaj. Gjësa ka ju në impas, nuk është momenti që t'i bëni publike? Ka muaj, sepse unë respektoj kohën që mund t'i dash në dispozicion presidentit të Republikës për të gjykuar apo për të reflektuar. Sikundër, presidentit të Republikës mund vendos një ditë saktuar të më thras për një biset për arsyet që më shtyn mua që të kem bërë propozime tila apo kryeministin e Republikës. Prandaj po them që pra ju prisni që doja presidentit të thras që ty që ju të jepni shpjegime. Normalisht derisa un kam bërë propozime dhe derisa kryeministi i Republikës ka bërë propozime, nuk e përjashtoj si mundësi. Qeveria donte parlamenti kanë aprovuar strategjinë e sigurisë kombëtare, cilën gjithashtu pritet ta firmos presidenti. Keni sinjale do të firmos, jo? Presidenti nuk e ka firmosur, është një nga dokumentet e rëndësishëm që është diskutuar në seancën e fundit të sesionit të kaluar parlamentar. E ka lënë të hynë fuqi me procedurën e heshtjes që janë një kushtetuta. Ka qenë një proces në gjykimin tim i hapur, është drejtuar nga zëvendës ministri punëve të jashtëm në mënyrë besoj kompetente dhe profesionale. Pjestarët grupit punës kanë qenë tre këshiltarë të presidentit të Republikës. Në gjithë dokumentacionin që ne kemi administruar si institucion pashkrëndues i këtij procesi, nuk kemi administruar dot asnjë vretje apo pakënaqësi të ardhur nga zyra e presidentit të Republikës. Jam deri diku habitur nga fakti që nuk është dekretuar, por është lënë ty në fuqi me procedurën e heshtjes. Në një nga takimet që i kam kërkuar presidentit të Republikës, temë ka qenë edhe strategjia sigurisë kombëtare për ta informuar mbi zhvillimet e grupit punës. Grupi punës ka bashkëpunuar me Qendrën Marshall të Shtetit Bashkuar të Amerikës për të mos pasur një produkt thjesht dhe vetëm bio shqiptar. Gjithashtu Këshilli i Sigurisë Kombëtare është mbledhur për herë të parë mbas shumë vitesh, sepse nën presidentin Topi, ju e dini, ish kryeministri Berisha, ish kryetarja e parlamentit dhe shumë ish tjerë, refuzonin që të uleshin në një tres, si që është Këshilli i Sigurisë Kombëtare të thirrur nga presidentit Topi. Është zhvilluar mbledhja në drejtimin e presidentit Nishanin, për pjesëmarrjen e kryetarit të kuvendit, kryeministrit, unë kam qenë ministra e mbrojtjes dhe shumë autoritete tjera, deri te kryetari i opozitës. Nuk ka pas asnjë ide kundërshtuese rreth draftit dhe mënyrës se si ishte konceptuar i gjithë procesi i strategjisë sigurisë kombëtare.
Sikundër ministrini që unë drejtoj, ju them me përgjithësi të plot që çdo mbledhje e grupit punës ku kanë qenë prezent edhe këshilltarët e presidentit të Republikës, janë mbajtur minutat e takimit, është bërë përmbledhja e gjithë diskutimeve dhe nuk ka pas asnjë kundërshti me shkrim apo me gojë të ketë ardhur nga përfaqësuesit e institucionit të presidentit. Presidenti ka gjykuar që nuk do që të hedh firmën në një dokument të tillë, është e drejta ti. Qartë. Tha që keni kërkuar ta, ta takoni dhe e keni takuar apo? Po, sa herë kam kërkuar që të takoj me presidentin e Republikës, kemi biseduar për çështje të natyrës. Ngjarja më e bujshme së fundit në Shqipëri është vjedhja e thesarit të shtetit, arrestimi i guvernatorit bankës dhe 17 zyrtarëve të tjerë të lartë të bankës qendrore të vendit. Si e ça ju vin ju nga ambasadat ose nga kontaktet që keni me ndërkombëtarët? Si është perceptuar kjo? Kjo është një ngjarje rënd, nuk ka diskutim, opinioni publik është mjaft i tronditur. Ne si majorancë dhe si qeveri jemi përpjekur që të ndërmarrim veprime racionale, nga një ran të krijojmë kushtet e nevojshme prokurisë dhe organeve tjera të drejtësisë për të hedhur dritë me ngjarjen në kuptimin administrativ o penal të saj, dhe nga ana tjetër kemi bashkëpunuar ngushtësisht, sidomos me Fondin Monetar Ndërkombëtar, për të garantuar që Banka Shqipërisë të mos preket, në të mos cënohet, le të themi, integriteti i saj, mënyra e të operuarit, përkundrazi të evidentohen të gjitha problematikat e skalurës në mënyrë që të bëhen ndryshimet e nevojshme ligjore dhe institucionale që rrisin pavarësinë e bankës. Banka është një institucion delikat, brenda saj operojnë ekspertë me dinjitet dhe me profesionalizëm të provuar ndër vite dhe besoj që edhe vizita sotshme kryeministrit në këtë institucion ishte sinjal në drejtim të pacënueshmërisë të Bankës së Shqipërisë. Ne, kur ishim në opozitë, kemi shfaqur kritikat tona ndaj mënyrës se si funksiononte Banka e Shqipërisë, por në çdo moment që nga dita e parë që kemi ardhur në kryet punëve të vendit, kemi ndarë kritikat e djeshme në opozitë ndaj bankës me qëndrimin institucional të qeverisë në raport me bankën. Edhe në këto momente që po flasim, ka një komunikim të vazhdueshëm ndërmjet presidentit, kryetarit të kuvendit, kryeministrit, si tre institucione të cilat fusha veprimi të cilave pritet me Bankën e Shqipërisë, për të garantuar qytetarët shqiptar, institucionet financiare ndërkombëtare me të cilat Shqipëria punon dhe banka punon, që nga gjithë kjo situatë ne jo vetëm do të nxjerrim mësimet e duhura, por do të punojmë se si ta forcojmë Bankën e Shqipërisë dhe se si të rrisim cilësin e shërbimit të saj. Gjenin tuaj, kur plotësojnë vëndet në këshilin në bikyres të bankës dhe kur zilet guvernatoriri? Ligji e thot qartë që në munges të guvernatorit, zëvëns guvernatoria qëndron në detyrë, pra për të mos lën dhe për të mos lën fatin e bankës në duart vakumit apo në duart paparashikueshmërisë. Mund t'ju them që këto ditë për ne kanë qenë shumë intensive, diskutimet që janë bërë jo thjesht me Fondin Monetar Ndërkombëtar, por edhe me banka të nivelit të dytë dhe me partnerë tjerë me cilët Banka e Shqipërisë dhe Qeveria Shqiptare bashkëpunon. Dhe në një kohë të afërt do të nxjerrin të gjitha konkluzionet për të shikuar mundësinë e rishikimit dhe përmirësimit të ligjit ekzistues, të kuadrit ligjor dhe institucional të bankës, sepse besojmë se nuk është thjesht dhe vetëm çështje individësh, por nga gjithë kjo histori, përveç se është edhe çështje individësh, duhet që kuadri ligjor dhe kuadri institucional i Bankës së Shqipërisë të forcohet. Është e rëndësishme dhe është bindje plot e qeverisë shqiptare, e kryeministrit Rama, që pavarësia e bankës duhet të ruhet me çdo kusht dhe duhet të pasurohet. Nuk është qëllimi
i majorancës ekzistuese në dallim nga majoranca e djeshme për të marrë nën kontroll Bankën e Shqipërisë. Të gjitha veprimet tona kanë qenë dhe do të mbeten veprime racionale, prandaj do të ishte spekulim që ose unë do të thoja sot që për një muaj apo për një javë do të plotësohet Këshilli apo do të ikë X-i dhe do të vijë Y-i. Reforma në drejtësi ka ngelet një nga sfidat më të mëdha, domun, premtuar shumë edhe gjatë fushatës elektorale dhe ende nuk ka nisur. Kur do çfarë po ndodh? Kur do të fillojë si proces? Ne kemi i kemi paraqitur Bashkimit Evropian, le të themi, vizionin ton për mënyrën se si e konceptojmë ne strukturimin e procesit, përfshirjen e aktorëve duke vendosur në qëndër të gravitetit për këtë reformë shumë të rëndësishme parlamentin e Shqipërisë dhe jo thjesht ekzekutivin, sepse mendojmë që kjo reformë duhet jetë një reformë bipartizane, një reformë e cila duhet diskutohet në tryezë parlamentare për të marrë mundësisht edhe dakordsinë e opozitës, sepse janë reformat e tilla që shkojnë përtej një mandati qeverisës. Gjithashtu plani veprimit që është i hartuar në përgjigjet e prioriteteve për antarësimin në Bashkimin Evropian parashikon disa hapa që duhet ndërmarrë në këtë drejtim. Mund të them që në filozofi jemi të ngjashëm me atë që me veprimin dhe vendimarrjen që kemi bërë edhe në raport me Bankën e Shqipërisë. Nuk synojmë që të zënësojmë ca emra me ca tjerë, ca institucione me disa tjera, por synojmë që ta bëjmë sistemin e drejtësisë në Shqipëri gradualisht më të besueshëm, më transparent dhe më pak të korruptueshëm. Dhe dy le të themi ndërhyrjet e para në ligjin për mënyrën e veprimit të shkollës magjistraturës dhe të KLD-s besojmë se janë shenjat e para në këtë drejtim. Por reforma në drejtësi është një ndër reformat më të vështira për shkak të le të themi asaj dilemës që kanë gjitha qeveritë në sidomos në shoqëritë postkomuniste, që qeveritë vinë pushtet me votë dhe i duhet që t'japin llogari edhe për drejtësinë e cila nuk operon mbi bazën e parimit të votës sepse është një pushtet i pavarur. Prandaj është shumë e rëndësishme që reforma në drejtësi mos të mbetet thjesht dhe vetëm kuadrin e ndryshimeve ligjore dhe institucionale, po të shoqërohet me masa konkrete që shtojnë profesionalizmin, që vendosin një kontroll që tek sistemi arsimor profesional në thonjza që ka lidhje me drejtësinë dhe që shtojnë gjithashtu transparencën dhe mënyrën e veprimit. Secili prej nesh ka komshi nëpër mohalla gjyqtar, prokuror, një pjesë janë profesionist sot dhe të ndershëm, një pjesë tjetër e shohim për nga shtëpiat që kanë, për nga makinat që përdorin, për nga luksi jetës që bëjnë, se ku janë. Prandaj është shumë e kollajt për të kuptuar se ku është sistemi i drejtësisë. Mjafton të shohim faktin që në gjitha sondimet e opinionit publik ka, le të themi, besueshmërinë më të ulët e ka sistemi i drejtësisë për të kuptuar që na pret përpara një punë voluminoze dhe një kantier i madh. Tani do doja t'ju pyesja si deputet të Partisë Socialiste. Në fakt jeni nga të vetmit që nuk keni dorëzuar, nga ministrat që keni dorëzuar mandatin. Kur do ta dorëzoni? Besoj se në ditët në vijim. Të katërt ju të fundit që keni ngelur, dorëzoni të katërt, është urdhri i Ramës në mbledhjen e fundit të grupit. Për të gjithë grupin e ministrave që kanë dorëzuar mandatet, ka pas një proces, le të themi, rotacioni për të mos krijuar, le të themi, fraktura të mëdha dhe për të siguruar që ata që lënë mandatet dhe ata që marrin mandatet është një proces që ndodh njëkohësisht. Mbledhja retreat, nuk e di se kanë nxjerrë edhe termin e ri të fundi retreat. Retreat është anglisht. Retreat, edhe në shqip. Po të thuash tërheqje, tërheqje, pushim, nuk shkon. Po. Pati pak kënaqësi nga deputetët ndaj qeverisë, ndaj ministrave,
për komunikimin, për emërimet, për... Ka pasur një diskutim të hapur, shumë gjatë, sepse mund kemi qëndruar rreth 8 orë, ku një shumicë dërmuese deputetësh dhe ministrash kanë diskutuar, në radhë parë për ecurinë një veçare të majorancës së re, për zotimet e Partisë Socialiste edhe si parti, le të themi, e kryesore e koalicionit për jetësimin e programit qeverisës, ka një fraktur mes grupit të qeverisë. Por edhe çështjet, jo, nuk do të mendoja që ka një fraktur mes grupit të qeverisë, ka debate të cilat në gjykimin tim janë normale, ka ndër rast që mund të jetë eksesiv, por e përbashkëta si e grupit, si e qeverisë, është se si të përmirësohet puna dhe si zotimet të zbatohen një nga një. Faktikisht lobi që kontrollon tani Partinë Socialiste. Partia Socialiste. Jo, se dikur ishin dy grupime, ai profesorëve që kishin studiuar në Francë dhe atyre të freshit. Aktualisht kush është don? Zoti Islami, që është themelues i Partisë Socialiste, thotë don që tani janë pinjollët e bllokut, janë ju përmendte juve në një intervistë, thoshte erdha nga Parisi për të pastruar ato të babaj të ditmirit edhe të Ledi Shamkut. Në fakt, qa po ndodhë Partinë Socialiste? Kush e kontrolon të një? Ka një shkëputje nga baza, cila është? Jo, e kam lexuar këtë të kaqit dhe kur e kam lexuar më ka shkuar në mendje një proverb japoneze, mos gaboj, që thotë mësoj urtësinë nga marrëzia e tjerëve. Këtë shijem ka lënë ajo intervistë e ti. Unë mendoj që Partinë Socialiste e kontrollon Partia Socialiste. Si në një familje, si në një ekip, sidomos, njëri mund luajë në mbrojtje, dikush është në portë, dikush është mes fushë dhe dikush është në sulm. Edhe me ekipin qeverisës, po edhe me grupin parlamentar, jemi, le të themi, karaktere dhe personalitetet ndryshme dhe besoj se komplementariteti është një ndër elementet e suksesit për një ekip. Nuk do preferoja që të kryonim kategorizime të tipit intelektual, më pak intelektual, qytetar, rural, etj. Partia Socialiste është një forcë shumë e madhe dhe besoj se ka nevoj për kontributet e gjithë njerëzve që drejtojnë atë, si në nivel të grupit parlamentar, ashtu edhe në nivelin partiak të fjales. Zoti Bushati, të dhash një përgjigje me gjutë drujnë, duke. I falneroj shqitë të pespytit. Falim dirë. Nderuar shikues, në gjithë intervistën e ministrit punëve të jashme, Zotit Ditmir Bushati. Nga unë Ilir Babaramo, natë e mirë gjithve, rishi jemi të nën tjetër.